Sekretarja është ajo. Duhet ta zbresësh më poshtë. Kurse Miri është ushtari. Duhet ta quash, duhet ta quash instrument. Instrument? Po instrument valla, se ajo është me komandë. Ti nuk e kupton. Po, me komandë, po, pa dyshim. Është me komandë valla, ajo është shnet, fjalë, fjalë e vërtetë. Kur ndodh, ndodh. Ajo është komplet e komandume, ajo është me punë. Po të largohet pak Juela, Rozi, a? Ishte dhe sekretarja me komandë, po ta marrësh se. Jo, po kjo është tjetër, kjo është kështu si robot. A Rozi? Si AI. Ja robot, ja. E pyet ky, krap përgjigje. Po largohet Juela pak, a? Është vek. Sekretarja nuk humbet identitetin dhe dinjitetin. Merr edhe VIP-in, o Brigena. U harxhu. Ky me kole? U harxhu, nuk e di a është i vjetër që e gjeta, a është ai që ma ke dje, po u harxhu s'po bën. Te ai i vjetrit. Nuk e di. Mbretëresha e pulave ktheje kokën se po të vjen armikja. Kërkërri. Ktheje se t'iku. Të iku. A pa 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 pa. E di. E di. Por nuk bën për qeshur, kjo është e keqja. Të jesh qesharak dhe mos bësh për qeshur. Jo, qesharakët kryesisht. Është shumë e keqe. Qesharakët kryesisht. Je qesharak, por nuk bën për të qeshur. Ashtu ë? Ashtu. Ah, Ashtu po si. Më e dis, më e dis. Ah, mor Stenaldo, mor Stenaldo. Ah, më e dis. Edhe ti je sekretare, po s'bën për sekretare. Sepse ta thash, nuk e kam praktikuar si pozicion atë. Edhe ti je sekretare, po s'bën për sekretare. Ti rri jo. kujdes cigaren ti se po na e fik me në i vend, atë bëj. Jo, më. Se balle këm na e ke thënë, e në surrat nuk bie në atë nivel, jo. Ti kujdes kur fik cigaren. Nuk dëgjohesh atje larg e disa. Kujdes kur fik cigaren. Sepse ti me sa dukur je mësu moj vajzë e dashur ta fikësh cigaren. Po e fikër se ça ta bëj, do fiket dikur ajo cigarja. Atë e bëjnë mbretëreshat, ti je shumë larg mbretëreshës e dashur. Ti je njeriu më fake, kam mendu që është Brikena këtu brenda, por je ti ajo që ke tre fytyra e dashur. Po si doli aty gjoja, unë ju kërkoj ndjesë. Ju ka mundur të katërt dhe të pestë sa jeni atje bashkë. Që unë Se të vjen ty inat që nuk je unë, është problemi jo, po, jo i imi. Nuk e ke as syt nuk t'i kthej, more vesh as syt nuk i meriton të t'i kthej. Si duhet, nuk priti radhën, të thotë rrogaçe ordinere, grada zhëje, ulët je kështu je ashtu. Ça, ku do, O Edisa, o Edisa, po pse shpif moj Edisa? Po jo mër jo, jo, se ka të gjithë shpia këto, o mashtrues. Po pse shpif fjalët, moj ti dhe Juela? Unë i kam gju minimumi. Po pse e shpifni fjalët, moj ju të dyja? Çdo 3 minuta. Ju të dyja. Po M'i ke numëruar. Njerëz që nuk dini të përballeni. Me orë në dorë për mua. Njerëz që nuk dini të përballeni. Ajo vajzë i ka lënë, domethënë ndonjërin nga ne të katërt dhe pa ja thënë këtë arsenal fjalësh. Ore ç'program ka futur ai njeri me ato Gertin? Kur të dalësh ma shkruaj një libër Edisa. Çfarë programi ka futur? Të shkruash libra ti. Çfarë ka futur Miri me Rogertin? Por ty unë ta kam thënë. Unë nuk guxoj të të sulmoj ty, sepse e di që atje jashtë ti ke mbrojtje për arsye të tjera. Për çfarë arsye? Dhe për arsye që u dha në klip, që ne duhet të jemi human. Unë mendoj që asnjë njeriu nuk i shkohet dy veta në divan në një situatë kaotike. O, Edisa, sepse nuk e ke gojën më të pakët se këto këtu. Edisa, s'po flasim për gojën, po flasim për gjeste fizike. Tjetër muhabet është ai. Tjetër muhabet. Ty do të vijë turp që gjendesh në një rreth me dy njerëz të tillë. Le rrethin. Duhet të të vijë turp. Po flas me zërin tim Duhet të të vijë zor që gjendesh në një rreth me ta. Mos më sulmo Dhe që pranon të bëhesh sekretare e tyre. Që vjen vetë tjerë bëja vetë i dashur. Që pranon Mos më bëjmë ndërmjet me të bëhesh sekretare e tyre. Unë pozicionohem ku të du. Dhe ty ndoshta të erdhi inat që nuk u pozicionova me ty. Jo, s'kam nevojë. Sepse pash pafytyrësinë tate. Pyet ata që janë afër meje. Edhe nuk je ai që hiqesh. Pash që ti je një inatçi. Edisa, po si mundem unë të të marr ty seriozisht, kur ti më vjen dje dhe më thua gjithë ato fjalë Isha unë që kalova kohë me ty në fillim.